e filluan aktivitetin me ligjëratën për Bashkimin Evropian. Ishte studenti nga Gjakova, Leutrim Morina, a i cili u foli të rinjeve për institucionet të BE-s, si Këshillin Evropian, Parlamentin Evropian dhe Këshillin e Bashkimit Evropian. Morina diskutoi për miratimet, rregullat, obligimet, funksionet dhe të drejtat që kanë këto institucione. Pastaj vazhduan në disa pjesë të qytetit të bëjnë shpërndarjen e fletushkave për liberalizimin e vizave. Sipas tyre, qëllimi i këtij aktiviteti është informimi dhe vetëdijësimi i qytetarëve konkretisht të rinjeve gjakovar. Qytetarët shumë pak kanë njohuri. Domethënë ata mendojnë që nëse morë liberalizimin e vizave, ne kemi më shkuar me punën në Evropë. Në fakt kjo është e kundërta. Duhet të pas një gjendje financiare, domethënë të mirë, domethënë ju mund ki drejt më shku vetëm 90 ditë, edhe ki drejt më shku vetëm si turist. Përgatitja e këtyre fletushkave u bë nga organizata Iniciativa për Progres IMPO. Shqiprim Lubishtani tha se shumë të rinj nuk e din procesin e liberalizimit të vizave, qëllimi i këtij aktiviteti është të tregojë se cilat janë përfitimet e këtij procesi, si dhe të parandalohet migrimi ilegal i të rinjve. Krejt ky aktivitet i fletushkave dhe informatave për liberalizimin e vizave, i ngjashëm i cili po ndodh edhe sot në Gjakovë, përfshi edhe ligjëratën për Bashkimin Evropian dhe institucionet e tij. Vjen si pasoj e këti informacionit të mangët të trive, sidomos për BE-n dhe për liberalizimin e vizave në përgjithësi. Dhe ne me këtë dëshirojmë që të tregojmë trive që edhe nëse përfitojmë nga liberalizimi vizave, ne mund të shkojmë vetëm për vizita turistike, studimore, për trajnime ose gjatë ngjashme, po që nuk kalojnë 90 ditët. Për ndryshe gjatë javës së aktivizmit janë zhvilluar aktivitete të ndryshme si shfaqje e filmit, shpërndarje e fletushkave, tryeza e tjerë. Në ditët në vijim do të mbahen aktivitetet në Pej, Mitrovic, Ferizaj dhe Prizren.